tjetër. Shoshi se ka padur një... Se pare e mërë disa pamje ekskluzive. Absolutisht, po, ka qëllë e një moment të jashtëzakonshëm. Ja, tani, unity of opposite, si thonë, ose përbashkimit kundërtave, që i bie një kritike shumë e madhe, edhe ministri atë përqafoj, ka shgëzimi i madhe, ishte sa, kam përshtypjen që bëhet paqe më në fund. Nuk do të thotë paqe, por do të thotë që është një sukses i jashtëzakonshëm për Kosovën, për qytetarët tonë, për të ardhmen tonë. Nuk ka një moment më të përshtatshëm që të falenderojmë të gjithë ata që kanë kontribuar, duke filluar nga delegacionet e mëhershme, sepse kjo punë nuk është që është arrit sot, nuk është që është arrit me ne si delegacion, por ky sukses është arrit me punën e të gjithëve bashkë. Duhet i falenderojmë të gjitha qeveritë e kaluara, sepse nuk është as edhe një presje që i është vënë nga kjo qeveri, mirë po të gjitha sukseset të cilat ne i gëzojmë sot me këtë kurorëzim dhe votim në këtë asamble, janë falë qeverive të kaluara e konkretisht ish kryeministrit, ish presidentit Hashim Thaçi. Meritori Zoti Thaçi është edhe për këtë? Sakt, nga shpallja pavarësisë. Apo ju thoni se është proces, kushtetuta, miratimi i gjitha ligjeve, komfort standardeve europiane. Po. Marrja e gjitha veprimeve jashtëzakonisht dhe vendimeve shumë të rëndësishme. Futja në dialog me Serbinë. Të gjitha këto janë kushtet të cilat kanë qenë të domosdoshme që Kosova të kaloj në mënyrë që kjo ditë të vi sot. Prandaj, sot është merita më e madhe e qytetarëve, e qeverive të kaluara, delegacioneve të kaluara, gjithmonë duke pas një falendrim të veçantë për ish-presidentin dhe kryeministrin. Dedikimin ja bën atij, po dedikimin ja bën Zoti Thaçi kur të bëhet Kosova antar i Këshillit të Evropës, e për këtë edhe një muaj duhet zonja Muslimshoqi. Pavarësisht, a besoni që kjo do të përcillet edhe në Stockholm? Pavarësisht, kushtet elementare që ne të jemi në këtë ditë është funksionimi i demokracisë, sundimi i ligjit. Të gjitha ligjet është dashje të jenë në përputhshmëri të plotë me Bashkimin Evropian, e po ashtu edhe respektimi të drejtave të njerëzit. Të gjitha që do janë që kanë janë arritur në qeverisjen e Partisë Demokratike, po edhe qeverive të tjera. A besoni që do bartet edhe Jehona edhe në Stockholm, se meritat leni për Stockholm atë kur të bëhet, kur bëhet përgjithësi, se i kemi disa eksperienca të këqija me shampanja, pastaj u bëheshin meme vite me rresht. Prandaj po themi që një fitoria gjysmë finale duhen meritat ju japën të gjitha atyre të cilët janë meritor. Nuk ka mundësi që për 3-4 vite, 5 vite të arrihet në këtë moment që jemi nisët. Pa dashur të jemi kritike ndaj askujt. Jo, mund të jesh edhe kritike. Në asnjë mënyrë. Kjo ditë është që ne të festojmë me merita të përbashkëta. Po. Si pikë e parë. Puna e parlamentare, e diplomacisë parlamentare, e ne të gjithëve si antarë të parlamentit, bashkë me miqtë, aleatët, kolegët tonë të cilë nga kanë dimu, që janë 34 vende antare, mirë po edhe shumë prej deputetve që janë nga shtetet juniose dhe që janë antare të bashkimit e Europian, të cilë së dhe patë sa avokues ishin për të drejtën tonë që të jemi antare të plot në këshilin e Evropës. Prandaj, në Stockholm është pun e ministrës, është pun e presidentës, është pun e kryeministrit, si përfaqësues të politikës jashtme. Të shohim se sa kanë lëbu kushtet që do i kemi apo nuk do i kemi, këto nuk i kemi ne si informacion. Mendoj që ministria në hapat e radhës, po ashtu kryeministri dhe presidentja mund që t'i japim periudhë për ne si deputet. Atëherë, të falenderoj shumë zonja Musliu Shoshi që ishe bashkë me neve në këtë transmetim edhe në vazhdimësi që kemi qenë. Po prisim lajmet mira nga Stockholm. Faleminderit. Urime gjithë qytetarëve tonë. Po, absolutisht. Faleminderit shumë. Zonja Ariana Musliu Shoshi bashkë me neve në këtë transmetim shumë të veçantë. Teksa po bëhemi gati, po, po bëhemi gati të lëvizim. Kemi më shku me festu tash. Do shkot festohet ku? Është në organizimin ambasadës që ka bërë, do ta kemi